Mram ishte aksion i parë, por mos bindja ka shumë forma. Kemi ngujime për para, kemi greva, kemi blokime permanente rrugës, kemi 77 mënyra për mos bindje civile që do të asfiksojnë dhe paralizojnë, do të shkërmoqin narkodiktaturën dhe narkoshtetin e Edi Ramës. Dhe nëse ti mendonë se mos bindja civile nisi në Tiranë dhe do kufizohet vetëm aty, mendohu mirë Edi Rama, se shpejtin mos bindje do ke Shkodrën, pastaj Durrësin, Vlorën, Kuksin, Tepelenën, Lezhën, e kështu me radhë, në bashkë Shqipërinë. Për Edi Ramën kam një thirrje, krijo qeverinë teknike, sepse javët që vijnë, mos bindja civile do të çmontojë narkoshtetin tëmë.